Një monedhë 4 dollarëshe e vitit 1880 do të nxirret në ankand dhe besohet se do të shitet për 1.5 milion dollarë. Monedha e rrallë përbëhet nga 6 gramë floriri të pastër dhe është prodhuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nuk është hedhur asnjëherë në qarkullim. Ajo do të shitet në ankand me 26 monedha të tjera për një shumë të hamendësuar rreth 8 milion dollarë. Sipas drejtorit të monedhave të rralla në Bonhams, Paul Song, vlera mesatare për çdo monedhë është gati 300.000 dollarë. Song shpjegoi se punimi i rrallë i artit në miniaturë u projektua për të qenë e njëjta në peshë me monedhat e vendeve të tjera si Franca, Belgjika, Zvicra e të tjerë, për ta bërë më të lehtë tregtin nëpërmjet vendeve. Ai shtoi se monedhat 4 dollarëshe të vitit 1880 janë aq të rralla sa gjenden në treg një deri në 2 herë çdo dekadë. 27 monedha të cilat do të dalin në ankand do të ekspozohen për publikun prej datës 20 deri në 22 shtator.